Po, do e marrë Edin, se i kam dëmtu Edit. Se, sa Edi ka qenë më mirë me mu, se krejt gjithë ju. Po. Ti vendose. Unë pse bani gjest keq që nuk ta mbylla derën. Jo, unë veç... Ti vetëm mbylle. Shiko, di si o puna. Me këtë gjestin që bona sot, unë veç deshta me tregu që lojën e luj si du unë. A më lejon ta përfundoj? Po. Pse lojën e luj si du unë? Sepse po të kishe bo ti atë gjan, unë nuk do t'i njëroja kurrë. Do të kërkoja, do insistoja, sepse në fund ditës ti the jam shoku yt, apo? Kush tha? Ti. Kur? S'ke thënë? Jo. Okej, pra. Punë e madhe, s'kam marrë tu për shok. Po nejse. Ha? Lumt. Po normal që më lumt. Se ty të lumt. Jo ty. Po normal që më Edhe mu. Pse ja bën kokës ashtu? Po të kopjoj ty. A tha Po e që di ke që më qef. kopjon mu. Po. Po pra, prandaj. Kjo është loja ime, me të kopjoj ty. Ha. Po normal, pse bën lojën time? Për qef. A, po vazhdo pra qefin tënd. Po nuk është loja e njëjtë, se me ti pas kapun e flok ty që ke si qysh kishe reagu ti. Po s'mund t'i kapësh se s'kam. Po si kishe reagu me të pa prek diçka? Do bëja do më pëlqente ndoshta, sepse më kruhet koka shumë nga kapela mu. Kur të kruhet ban kështu. Jo kështu. Po tash E din ti ti se si din ke si më bo. pëlqen mu, se gjithë kemi specifika të ndryshme. Po, po ato pëlqime i shfrytëzon jashtë ju këto. Qa, ma gjun ti mu këtu direkt, apo indirekt? Çfarë Unë pse? nuk ta gjuj, s'kam se me të gjujt. A, ti Kam po punët pse? e mia jashtë. Unë e ti jashtë nuk shihena. Po do vim Venecia, Ja. as vlen oferta. Mas, ja, si e sill sot? Ha? Po shiko se unë këtu desha të dal. Ti, shiko. Unë veç deshta me tregu se lojën e bëj si du unë. Lojën tone. Po, lojën time, Edhe flas ke për kuptuar lojën që time. loja e tjerëve nuk varet prej lojës tone. Është mendimi jot. Kjo është esenca. Është një moment. Je goxha i aftë. Po, edhe ti. Po ka më të aftë. Ka. Ka. Gjithmonë ka. Of course. Ka gjithmonë më pak e më shumë. Po. Ti mendon që je më shumë. Jo, unë mendoj që jam më pak. Po ti? Më shumë se ti. Po, e, kjo është e ditme. Po, ato me fol seriozisht ajo. Po, e çajnë të bënë Jo, këtë? Ti je ty lujt. Je i afti, të kam, a, sa jam krenar që kam nxjerrur vllak ti unë. Po, për zotin. Po, ti për Venecien je tall, apo? Që do më ftosh? Do vim gjithë me Dolqen, me Edin. Do marrim na Jania aty. Po, Po, marrim një anije. po. Shkojmë me pa fishek zart. Po pse fishek zjarr? Fishek zjarr janë romantik. Ç'ke punë ti me mua me fishek Nuk është zjarr? romantik, është festë që bëhet. Po Në për çfarë korrik. arsye bëhet? Në korrik. Po, Po për me s'besoj festu. që do jem available në korrikun. Jo, a? pse? Jo, Ke në ka Love nëpër Island, koncerte USA. rreth botës. Përveç asaj do jem dhe në Love Island. Po, a? Po. Besën që Do shkon. rri kështu në për Big Brother tash do jetoj. Pse jo, jeta është qef. Po. Po. Çka po? Pse fol kot? Poja Do të është bëj fjalë xhiron me kot. Bugatti. Jo. Okej pra. E humbe rastin. Po shiko se ti e hap muhabet e koti o burr. Një gëm. Një Po gëm. pas një muhabet ti. Maj, hape. maj, çka? Po me qëllim vllai më pjesë poston për mos me dëgju publiku. E çka thash vllai i madh. Bugatti. O veç edhe ma je, o veç je. Ah, Bugatti. Jo, Më gëm. Love Island. Love. Nuk mundesh me përmend ti. Ah, sorry, skuza vllai i madh. Unë mundem. Po se ti ngajte. Po se ti do dalësh tash. Po. Po jo, se As unë. na fal vllai i madh. Fal shumë. Nga po rri këtu mër. Amoj. Po pse rrin? Pse hic menon, ulesh fill, Ti domethënë. është më shkuar më mordu ujë. Po, Jo, zio, të thashë, s'deshte. po do me vazhdu muhabetin në kështu seriozisht apo prap. Po unë a dokën që më ka bëj hajgare. Ë? A më ka bëj hajgare. Merr frym thellë dhe jepi përgjigjen, jam të bëj hajgare. Ja, më duhen një 2 orë me menu si me të përgjigj. Për çdo përgjigje, për çdo pyetje që ban ti 2 orë më duhen mu, se pun truni jam nuk punon si joti. Po jo, se të kam mësu, në fillim të ka diçka, tash 2 minuta të vinë. Jo, 2 minuta, 20 sekonda. Jo, no, kur ja Por ka- prap sekundi është i Kur e madh. kam filluar unë ti ako, ala jashtë je kanë. Po normal, po pastaj erdhëm me parashut si Batman. Erdhëm me parashut po kot, Jo me parashut, parashut. parashut. Po. E tha shpejt. Nuk e shqip. Po mos u ngut. Jo ti. Po ngom se çu, ah, përshe se që. Desha me thon kështu. A do ujë, se po kam nevojë për ujë. Po jo, s'kam nevojë. Po ti paç nevojë shko. Po. Hajt, po tash i do harroj muhabetin. Po unë Po vazhdo, vazhdo programin tënd. Ti- ti.